کیشا چفمه دید آیم درو پاش بیر دیکوری شانته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Me të vërtet falëndërimet, lavdrimet i takojnë vetëm Allahut të lartë madhruar. Atë falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu i lartë madhruar askush nuk mund ta humbë. Po atë që humbë Allahu i lartë madhruar askush nuk mund ta udhëzoj. Për shëndetjet, salavatet janë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët pasuan dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E lusim Allahun e lartë madhruar që agjerimin e kryer nga ana e robërve të vet, Allahu i lartë madhruar ta llogaritë këtë vepër të sodit dhe ditëve tjera, edhe ato në vazhdim ti llogaritë Allahu i lartë madhruar si të pranuar. Pastaj Allahu i lartë madhruar të na mundsoje në ditën kur do të dalim para ti, të na mundsoje që kjo vepër dvije para Allahut të lartë madhruar dhe ti thoje Allahut të lartë madhruar duke dëshmuar se o Allah, ky robit ka agjeruar vetëm për ty, ka lënë ushqimin, vetëm për ty ka lënë pijet, vetëm për ty ka lënë dëfrimet tjera gjatë ditës, prandaj pranoje këtë dëshmi e lusim Allahun e lartë madhruar që të jemi prej atyre të cilëve u pranohet dëshmia nga ana e kësaj vepre tek Allahu i lartë madhruar, dhe pastaj Allahu i lartë madhruar na shpërblejë me shpërblimet e tij më të mira me xhenetet që ka përgatitur për robërit e vet. Të nderuar vëllezër, kemi folur për shkaqet apo sebepet që ndihmojnë besimtarin musliman që disa prej veprave apo prej gabimeve të llogariten si të falura. Kemi folë gjithashtu edhe për disa sebepe tjera që i ndihmojnë besimtarët musliman të jenë larg zjarrit të xhenemit. Në këtë ders kësaj nate do të mundohemi me këto fjalë të flasim diçka në lidhje me disa shkaqe apo disa sebepe tjera që i ndihmojnë besimtarit musliman të jetë prej atyre të cilët i shejojnë të mira të Allahu të lartë madhruar në xhenetet që ka përgatitur vetëm për robërit e vet, vetëm për ata të cilët i përfillin apo i respektojnë fjalët dhe porositë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, jetojnë ashtu si ka porosit Allahu, pastaj dhe i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Me një fjalë tjetër, janë prej atyre të cilët gjithmonë i thojnë fjalës së Allahut, fesë së Allahut, dëgjuam dhe respektuam. Të nderuar vëllezër, Allahu i lartë madhruar ka përgatitur xhenetet për robërit e vet. Thot Allahu i lartë madhruar në Kur'an: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Thot Allahu i lartë madhruar, me të vërtet ata të cilët e besuan Allahun e lartë madhruar, i besuan në formën e plot ashtu si që meriton Allahu i lartë madhruar, duke besuar se Allahu i lartë madhruar është krijuesi, duke besuar se Allahu i lartë madhruar është furnizuesi, duke besuar se Allahu i lartë madhruar është ai që i cakton ndodhit rastet se si të ndodhin dhe si kanë mendodh apo kur kanë mendodh, duke besuar se Allahu i lartë madhruar është ai që i furnizon njerëzit prej rahmetit të vet me shi edhe me të mira të tjera që Allahu i lartë madhruar i ka pra prej mëshirës së vet për robërit e vet, po dhe në përgjithësi për njerëzit, pa marë parasysh se çka janë. Allahu i lartë madhruar pra thot se xhenetët Allahu i lartë madhruar, me të vërtet pra ata të cilët i besuan Allahut,
por jo vetëm se i besuan, vazhduan që të punojnë vepra të mira. Vazhduan që të punojnë vepra të mira, e ato vepra pra janë ashtu si i kërkon Allahu i lartëmadruar. Pastaj thot Allahu i lartëmadruar, kanet lehum gjennetul firdausi nuzula. Thot për këta Allahu i lartëmadruar ka përgatitur gjennetin firdaus, pra si vend strehim për ta, si vend ku i shijojnë të mirat, pra besimtarët musliman, e a ka vend më të mirë se me qenë në rehati e besimtari musliman, në qoftë se nuk din se çka është rehatia, atër le të shikoj hadithet e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, çka flasin për xhenetin, pra pastaj le të bindet edhe ti thoje Allahu të lartëmadruar, ma mundëso që ti shëjë këtë të mira që ka përgadit Allahu për robërit e vetë. Të nderuar vlezër, në gjennet ka qka syri së të ka pa kur. Çdo të mirë që e shef këtë botë, me njëherë mendoje se të mirat e gjennetit janë të pa krahasushme me këtë të mirë në këtë botë. Çdo herë që ndëgjon që dikush ka shijuar prej të mirave apo posedon të mira, për më njëherë mendo se nuk posedon diçka të njëjtë me atë të xhenetit apo të krahasueshme me atë të xhenetit, sepse ajo e xhenetit është shumë më e lartë dhe nuk krahasohet me atë të mirë në këtë botë. Prandaj gjithmonë mos i harro lutjet dhe gjithmonë kërko mëshirën e Allahut të lartëmadhruar që ti fitosh ato të mira, ti kesh ato të mira me qëllimin e vetëm që të jesh prej atyre të cilët do të jenë të lumtur në botën tjetër dhe do të harrojnë atë që kanë pasur më herët. Gjithashtu Allahu i lartëmadhruar me një ajet kuranor tjetër thot: "Jannatu adnin, adnin illati wa'ada ar-rahmanu 'ibadahu bil-ghaib." Thot Allahu i lartëmadhruar, xhenetin adn që Allahu i lartëmadhruar ua ka premtuar robërve të vet bil-ghaib, edhe pse nuk e kanë pa, edhe pse nuk e kanë pa me sytë e vet, e besojnë mbas fjalëve të Allahut të lartëmadhruar, mbas porosive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe janë të bindur se ekziston një gjë e tillë. Janë të bindur se Allahu i lartëmadhruar është ai që ka premtuar dhe gjithashtu besojnë se Allahu i lartëmadhruar nuk e thën premtimin. Janë të bindur se do të vinë këto të mira, për atë shpejtojnë që të punojnë vepra të mira, për atë pralargojnë prej vepra të këqija, veprave të këqija, duke e patur parasysh se Allahu i lartëmadhruar është ai që shpërblen për çdo punë, për çdo fjalë që besimtari musliman mundohet ta kryejë. Ja vlen të përmendet këtu se ka disa raste prej disa besimtarë musliman kur përmendet për xhenetin, më njëherë ndonjë fjalë, domthonë prej dobësisë që e kanë, ne ende se kemi parë. Mjaftojnë fjalët e Allahut të lartëmadhruar me tregu se çka është xheneti, mjaftojnë fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me tregu se çka është xheneti, e në qoftë se ende vazhdon dhe thu se nëse kemi pas e dim se çish është, atëherë pra me një fjalë tjetër themi, kthehu tek Allahu në formën e plot dhe beso Allahun ashtu si e meriton ai dhe mos beso ndryshe nga ajo që ka porosit dhe i dërguari i Allahut. Prej shkaqeve që ndikojnë që të arrim deri te xhennetit që ka përgatitur Allahu i lartëmadhruar për robërit e vet, e para prej tyre që ne kemi ndarë që të përmendmin këtë ders, është at-talaffudhu bi-shahadatayn ma'a al-'amal bi-muqtada'i. Thot shqiptimi i shahadetit, këtu ka ardhur në gjuhën arabe i dy dëshmive, i dy shahadeteve, duke e patur parasysh se dëshmon për Allahun, pastaj edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, domon me atë se çka e meriton. Duke i shqiptuar këto, po gjithashtu edhe duke vepruar mbas kësaj se çka shqipton. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Ma min 'abdin qala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la." Sot nuk ka ndonjë rob i imi, rob musliman, besimtar musliman, i cili e shqipton shahadetin, e shqipton fjalin e dëshmis, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, duke e shqiptuar se vetëm Allahu i lartëmadhruar, dëshmoj se vetëm Allahu i lartëmadhruar është ai që meriton të adhurohet. Nuk ka shokaj, ai është i vetëm
vetëm te ai duhet të kthehen lutjet, vetëm për të bëhet çdo vepër që ka porosit Allahu i lartmadhruar, duke u nisur prej namazit, agjërimit, zekatit, haxhit dhe punëve të tjera të harit, kurbane e kur vijnë punët e tjera të harit, që ne nuk do t'i përmend me njërin pas tjetrës, por në përgjithësi i emrojmë me punë të harit, çdo gjë pra e bën vetëm se për Allahun i lartmadhruar, në bazë dëshmisë pra që e thot. Gjithashtu dhe dëshmon wa anna Muhammeden abduhu wa rasulu. Gjithashtu dhe dëshmon se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Kur thot është rob dhe i dërguar i tij, këtu hind shumë çështje, se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut i fundit. Pas tij më pejgamber nuk ka. Beson se në qovë se del një njeri dhe thot se vjen një pejgamber pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, më njëherë me këtë dispozit, me këtë regull, e kupton se ky nuk është musliman. Gjithashtu beson se në qovë se i thuhet apo emrohet dikush pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në histori, pra që e logarit dikush si pejgamber, por më njëherë kuptohet mbas kësaj dispozite se ai nuk është prej besimtarë musliman. E kush do që del me ndonjë thirrje apo me ndonjë ftesë se është i zgjedhur i Allahut apo është si i dërguar i Allahut pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë me këtë shahadet, me këtë dëshmi, besimtari musliman duhet ta dije se ky që thret kështu apo ky që thot kështu pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk llogaritet prej muslimanëve. Gjithashtu vazhdon hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu pra dhe kushtot wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, gjithashtu dhe kushtot se Isa alaihi salam është abdullahi wa rasuluhu, që është robi Allahot dhe i dërguar i Allahot. Shumë hadithe flasin këtë drejtim, ashtu dhe ka thonë edhe Isa alaihi salam, mos më llogarit një mu edhe mos më thuni mu diçka tjetër, por thuni vetëm se se jam i dërguar i Allahut. Pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam diçka të njëjshme ju ka thënë besimtarë musliman, duke edhe gjithë njerëzve mos thuni sikurse ata që thanë për Isaun alaihis salam se është djali i Allahut apo është Zot e kështu me radhë, por thuni se un jam robi i Allahut dhe i dërguari i Allahut. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minha. Gjithashtu këtu tash vjen një sqarim tjetër se lindja e Isaut alaihis salam ka ardhur me urdhrin e Allahut të lartëmadhruar, me melekun që e ka qiu deri te nëna e Isaut alaihis salam, Meryemja radhiyallahu anha. Pra në përgjithësi pra këto argumente apo kjo pikë e parë i fton besimtarët musliman që të jenë me një besim të tillë, edhe ta din gjitha që e tham, duke adhuruar vetëm Allahun, sepse vetëm ai meriton të adhuruat, duke besuar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, duke besuar se Isa alaihi salam është djali i Meryemës që ka lind me urdhrin e Allahut të lartëmadhruar që i ka ardhur nëpërmes melekut që e ka dërguar Allahu tek Meryemja. Prandaj wan-naru haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun. Gjithashtu vazhdon dëshmia, kush thot se xheneti është hak, është i vërtetë, ekziston dhe do t'i shijojnë këto të mira ata të cilët kanë punuar për këtë dhe ata të cilët i mëshiron Allahut i lartëmadhruar. Wan naru haqqun. Gjithashtu edhe kush beson se xhenemi, zjarri i xhenemit është i vërtetë, illa adkhalahu Allahu al-janna ala ma kana min al-amal. Allahu i lartëmadhruar do t'ja mundsoje, do t'ja bëjë nasip pra me qenë prej banorëve të xhennetit, prej punëve që i ka bënë. E këtu ja vlen theksohet, edhe të përmendet se disa prej besimtarë musliman, kur e kanë dëgju hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot, kush e thot shahadetin la ilaha illa Allah me bindje duke e besu, me atë që ka e thot, Allahu ka më e mundësu me hinë gjennet. Nuk kuptohet kjo vetëm se me e shqiptu, nuk kuptohet kjo vetëm se me e mësu përmensh, apo me e tubu dikënt edhe me i thonë se thuj kështu, se kena me pas shumë shpërblima dhe kena me hinë gjennet. Nga kjo kuptohet se me e thënë, po me vepru dhe që ka ka kjo fjallë. Pse kur thush ti që vetëm Allahu i lartëmadhruar meriton të adhurohet, atëherë ti si besimtar musliman duhet të jesh prej atyre të cilët rregullisht e falin namazin.
Se kur thu se vetëm Allahu meriton të adhurohet, atëherë pse ti mos të falsh namazin, ku vetëm ai që po meritoj ka me u adhuru, ka porosit që të falen 5 kohë të namazit. Vetëm ai që po meritoj ka me u adhuru, ka porosit që të agjërohet Ramazani. Prandaj është me të qajtë sot, çdo kontakt që ta bëni me familjet, atje që i keni që si emroni ju poshtë, në vend lindjet ku i kemi ne, i shef se në firmat, në vendet ku punojnë, të rallët edhe të pakt janë njerëzit që agjërojnë. E është për me të ardhë keq, kur t'i pyetsh gjithë jemi musliman. E çfarë muslimani kur namaz nuk fal? E çfarë muslimani kur tash ka ardhë muaj i Ramazanit, çdo kafe apo çdo kafene apo çdo restorant tër ditën punon? Me çfarë dëshmie, do të dalin këta si musliman me i shiju xhenetët që ka përgatitë Allahu i lartëmadhruar për robërit e vet? Kuptohet se çdo musliman tash atje edhe këtu e kudo që është, është me një pozitë keqe. Mirë po, mos të mendojnë edhe ata se në këtu po e karakterizojnë vetë vetën dhe po e ngrisim se jemi më të mirë se ju. Se ai që jep karakteristika është vetëm se Allahu i lartë madhruar. Mirë po, ne e kemi për obligim në atë që ka kaftu Allahu, në atë që ka porosit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ta bëjmë me dije se kjo vepër që e bëni apo që po bëhet në mesin tonë ne ku jetojmë nuk është e mirë. Prandaj, le të dihet çdo besimtar se nga njëherë dhe për shkak gjunave, Allahu e ndërpret furnizimin për robërit të vet. Për shkak gjunave, i ndërpret të mira. E në qovë se dikush thot, se atëherë të ata të cilët nuk po janë musliman, po gjinden këto të mira, e këto të mira që gjinden të ata të cilët nuk janë musliman, le ta dinë se edhe kjo e mirë ka më qenë dëshmi për këta që janë musliman, edhe për atë morin dënim të shumë fisht. Pse e kanë pas dhe nuk e kanë besu atë që është dasht me besu. Prandaj, besimtari musliman mos të habitet, ta shfridzoj e rasit që të kthehet tek Allahu në këtë muaj të bereqetit. Pasi që çdo herë janë dyrt e pendimit të hapura, mirë po në këtë muaj është edhe më e sigurt, është edhe më e qartë çështja se janë të ftuar besimtarët musliman që të kthehen tek Allahu i lartëmadhruar. Prej pikave të dyta që bëhen prej apo prej shkaqeve tjera, e si shkak të dytë kemi përmendur një shkak tjetër, është ihsau esmaullahil husna. Me i mësu emrat e Allahut, emrat e bukur të Allahut. Me i mësu për mensh, me i mësu me i dit, emrat e bukur të Allahut. A Nebi Hurejrat radiallahu anhu, a Nebi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Hurejra transmeton hadithin fjallën prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot, inna lillahi 99 ismen. Thot Allahu i lartë madhruar i ka 99 emra. Mjetun illa wahider. Këtu e ka përmen 100 pa një. Do më prapë 99. Men ahsaha dheha lel gjenne. Ku shimson këta, hynë gjennet. E tash, një sjarim këtu javlen përmenet prapë. Pasi që, në mesin e muslimanve, ku nuk ka dituri, gjithmon ka problem. Në mesin e muslimanve, ku nuk ka dituri, gjithmon ka problem. Pse, mendon i shkreti, besimtari musliman, me atë bindjen që mendon se e ka sinqerisht për Allahun, mendon se veç me i ditë përmendë këto emra, edhe nëse ishte kur mos më ra. Pse, e kanë dëgju hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thotë se hynë gjenet ai që i mëson këto, edhe nuk fal namaz kur. Thotë unë këta e kam sigurt, kjo s'm duhet edhe s'kam nevoj për këtë. Ndërsa, ja vlen përmendet atë që kanë sqaruar dietarët islam. El ihsa, kjo çështja do mund që kush i mëson, apo kush i ka përmend emrat e Allahut të lartëmadhruar, kuptimin e ka el imanu biha wa hifdhuha wal amal bi muqtadaha. Thotë, me besu, çdo emër që e din mbas kuptimit që e ka, me besu ashtu si e meriton Allahu i lartëmadhruar. Gjithashtu, wa hifdhuha, me e ditë përmendsh, pasi që ja di kuptimin, edhe me e majtë përmendsh atë emër. Wal amal bi muqtadaha, dhe me punu mbas kuptimit që e ka. Kur e merr emrin e Allahu të lartëmadhruar, çdo emër prej Allah, emrave të Allahu të lartëmadhruar, dhe e shef se Allahu është ndëgjues. Atër ti si besimtar musliman nuk fol fjalë kur je vetë me dikan edhe me thonë se sum dëgjoj kurkush, nuk ishte kurkush edhe sum dëgjoj. Duke e patë parasysh se ai që e din këtë emër, për me njëherë kur dëshiron me e thonë diçka e din se edhe pse kurkush prej njerëzve, askush prej njerëzve sa shprezent, e din që e ndëgjon Allahu i lartë madhruar.
apo nuk un pa askush mua se vet kesh aty dhe e bona qëtë pun. A i që e beson emrin e Allahu të lartë madruar, a i që e beson emrin e Allahu të lartë madruar, për më njëherë edhe pse nuk i shef njerëzit aty që janë prezent, e din se Allahu i lartë madruar është a i që e shef. E dikush thot, nuk pat as njerëz po dhe s'kish pas kamera apo diçka tjetër, s'jam në synin e kërkujt. Ai që të ka pa, është Allahu i lartë madruar. Prandaj, këtu e përmendim se nuk është qëllimi vetëm se me i ditë përmendsh. Qëllimi është me i ditë përmendsh, me e besu në bas kuptimi që e ka, edhe me vepru në bas asaj që e ke mësu edhe që e ke kuptu kuptimin. Të nderuar vlezër, prej sebepeve tjera që ndimon që të ish afër të mirave të Allahu të lartë madruar dhe të shijosh të mirat që ka përgadit Allahu i lartë madruar për robrit të vetë, është qiraatu ayatul kursi dubra kulla sala. Thot me lexu ayatul kursi pas çdo namazi fars. Pas çdo namazi fars. Leximi ayatul kursi, domon Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Pastaj domon deri në fund atje. An Abi Umamah radhiyallahu anhu transmetohet qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara ayatul kursi fi dubër kulle salatin me këtube, lem jem na'ahu min dukhulil gjenne, illa në jemut. Thot, ku shë ledzon ajetul kursi, Allahu la ilaha illa hu el hajjul kajjum, pas gjdo namaz i farz, e ledzon këtë, Allahu i lartë madruar këtë robë të vetin, që praktikon këtë metod, nuk do të ndaloje prej gjenetit. Allahu nuk do të ndaloje prej gjenetit. Mirë po qka? Me besu në bas qka ka kuptimi. Allahu la ilaha illa huwa el hayyul qayyum. Me besu se vetëm Allahu meriton të adhurohet. Ai është i gjallë. Ai gjithmonë do von asht në përcjellje të njerëzit. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. As nuk e merr gjumi, as nuk e merr kotja deri në fund, mbas kësaj se çka ka. Prandaj besimtari musliman nuk është vetëm se me i ditë përmendsh, edhe me thon se unë këto i kam se kemi pa. Këto fjalë me qëllim po i them. Se kam taku disa njerëz, edhe është bën një muhabet mes disa xhallare se filani i di këto, kur ta kshësh namaz fal kur. E çka është dobi kjo? Çfarë dobi e kjo? A ka porosit kështu Allahu? A ka lajmëru kështu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Na nuk jemi musliman me qenë me lut rolin e kompjuterit një dygme dhe me të thon këtë komplet. Kur ti lip sqarime diçka më tepër, ti jap sqarime sa mbas mundësisë, sa i kemi dhënë ne. Në qoftë se nuk ka sqarime sa ne i kemi dhënë, apo aq që nuk e kemi dhënë ne, nuk ka mundësi me dhënë. Prandaj besimtari musliman mos bëhet i tillë me ditë vetë se sa ka pa, sa ka marrë prej shkrimit. Po çka? Me ditë edhe atë që ka lajmëruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, atë që kanë sqaruar dietarët islam dhe ajo që është nxjerrë në pa apo në shesh prej studimeve, prej burimeve që kanë bërë dietarët e nderuar. Prej shkaqeve tjera që ndihmojnë me i shiju xhenetin që ka përgatitur Allahu i lartë madhruar është es-sadaqatu, sadakaja. An Hudhaifa radhiyallahu anhu, prej Hudhaifës radhiyallahu anhu transmetohet se qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam men tasaddaqa bi sadaqatin ibtigha wajha Allah khutima lahu biha dakhala al-jannah. Thot kush jep ndonjë sadaka, diçka domon për hajr, domon për ahirat që e ka, prej dorës vetë që i jep zemra e vetë, edhe kështu i përfundon jeta me këtë, do mund që vazhdimisht do mund i jep këtë, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dakhal al-jannah. Ky lloj personave që jetën edhe përfundon, merr fund jeta e vet prej kësaj dunjoje, pra largohet pse ka dhënë sadaka dhe vazhdimisht ka qenë duke praktikuar këtë rrugë, pra Allahu i lartë madhruar ja mundson me shiju xhenetin. A mo çysh tash sadakan e jep veç për Allahun? Nuk e jep sadakan se dha filan njëri. Nuk e jep sadakan me pa tjertë. Nuk e jep sadakan, ja u jep e pastaj mi mundu njerëzë që ka ju ka dhonë se unë ju kam dimu e kështu fjalë dhe mund të ndryshme. Pra jep sadakan veç sepse Allahu i lartë madhruar ka lajmëru se duhet me dhonë sadakan. Pra ndaj besimtari musliman duhet tjetë syqen edhe gjdo gjë që ndëgjon, që është e mirë më u kry, ta boje me sinceritet të plot, vetëm për Allahon dhe mos keq lakime apo shtrembrime në atë se qka e bon. Prej shkatjeve tjera, që ndimojnë me i fitu gjenetet e Allahu të lartë madruar është, kefalet u ljetim, me u kujdes për jetimat. Pse mos më u kujdes për ta, kur ata kanë met pa babë? Nuk ka kusht që ti qojë të mirat që Allahu i lartë madhruar u a ka dhuru fëmijëve tjerë. I kanë prindrit kur shkojnë në shtëpi,
Kur shkojnë në shtëpi prindët e tyre, vrapojnë fëmijët edhe më pas se çka kanë blerë prindrit për ta. I kanë prindët e tyre që vazhdimisht kujdesen çdo të mirë që e dëshirojnë, edhe pse mundësit nuk i kanë shumë të mëdha, thotë unë nuk i kam pas këto të mira, mirë po fëmijëve të mi do t'ja bëj. E atër Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka lajmëru për atë njeri që kujdeset për jetimet, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Sa'din radiyallahu anhum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha wa ashara bi usbihi as-sababata wal usta wa farraja bainahuma. I ka ngrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon un dhe kujdestari i jetimit në xhennet jemi kështu. I ka ngrit gishtën në tregus edhe të mesëm, mirë po edhe i ka nda. Që do të thotë se janë të mira që Allahu i lartë madhruar ka përgadit për ata njerëz të cilët shpejtojnë dhe kujdesen për jetimet. Atër letë mbetët një mësim për ty, i nderuar i vla, i nderuar i gjemat. Kudo që të ndëgjosh për jetimet e muslimanve, aqë sa ke mundësi kujdesu. Edhe mos lip që njerëzit pastaj të falenderojnë për këtë çka je duke e bërë. Por kërkon që Allahu të llogarise ashtu si kërkon Allahu prej robërve të vetë më u llogaritë vepra. Prej shkaqeve tjera që ndihmon apo bëhet sebeb që të fitohen të mirat e Allahut të lartmadhruar, as-sabru ala faqdil ahbabi min al-auladi wa ghayri. Thot me bodurim kur të largohet, kur vdes në një prej të afërmve, qoftë prej fëmijëve apo të familjes tjerë që i don ti. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, Abu Hurairah e transmeton këtë hadith se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Yekul Allahu Taala, se Allahu i lartë madhruar thot, mali 'abdil mu'min 'indi jazaan idha qubida safiyahu min ahli ad-dunya, thumma ihtasabahu" illa al-jannah. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në rast se Allahu i lartë madhruar ka thënë, në rast se ndodh se Allahu i lartë madhruar ja merr robit tim diçka që e don shumë. Kjo fjala es-safi është diçka që është i dashur te ti, qoftë nëse është prej fëmijëve, prej vëllezërve apo dikush tjetër. Nuk ndodh thot që Allahu i lartë madhruar me amor dikën që e don robi Allahut shumë prej familjes, prej fëmijëve apo prej vëllezërve apo prej familjes përgjithësi. E pasi që ka vdekë ky, është mërzit, mirë po ka bë durim. E ka llogaritë se me këtë durim do të ketë shpërblim tek Allahu i lartë madhruar. E thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam se Allahu ka thënë, kush e bën kështu pra këtë vepër që bën durim, Allahu i lartë madhruar thot do t'ja japë xhenetin. Allahu i lartë madhruar do t'ja japë xhenetin. E lusim Allahun e lartë madhruar që të na bëjë prej atyre të cilët jo vetëm se kur dëgjojnë për këto të mira fillojnë që të punojnë, po të nabojë prej atyre të cilët hulumtojnë që t'i gjenë këto të mira me qëllim që vetë punojnë. E lusim Allahun e lartë madhruar që të nabojë prej atyre të cilët çdo vepër kur e bëjmë, ta bëjmë vetëm se për Allahun. E lusim Allahun e lartë madhruar që të nabojë prej atyre që vazhdimisht këshilojnë njëri tjetrin me qëllimin e vetëm që të mësojnë e jo që të pësojnë. E lusim Allahun e lartë madhruar që besimtarët musliman kado që të gjinden të shijojnë të mirat e muajit të Ramazanit, ashtu si i dhuron Allahu i lartë madhruar, dhe mos të largojnë vetë vetën prej të mirave që ka dhuru Allahu i lartë madhruar. E lusim Allahun i lartë madhruar, që prej gjithë këtyre fjalëve që u thanë, të kam dobi unë, pastaj edhe ju, e lusim Allahun i lartë madhruar, që për çdo gjë që kemi bën ndonjë lëshim, gjatë fjalimeve që i bëjmë, apo ndonjë gabim, na fale Allahu i lartë madhruar se aty ku kemi gabu apo ku është bën ndonjë lëshim ka qenë nga vetvetja jonë, ndërsa gjithat që kemi thonë dhe aty pason apo është e vërteta, ajo është prej Allahu të lartë madhruar. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sallam taslimen kathira walhamdulillahi rabbil alamin.